Pjesa e tretë. Armët e luftës. Mbrojtja e ushtarit. Leningrad, Bashkimi Sovjetik, Pashk 1974. Nuk mund ta bësh këtë. Është e palishme në Bashkimin Sovjetik. Bërtitje hetuesi. Ne besojmë që feja është si opium për njerëzit. Ju ua keni shpërndar këtë turmave të popullit sovjetik. Ky është një krim kundër shtetit ton. Fredi dhe unë ulëm në heshtje duke dëgjuar hetuesin që mohonte me zemërim krishterimin dhe na akuzonte. Na kishin zënë duke u folur studentëve dhe universitetit për besimin ton në Jezus Krishtin. Pas 8 orësh hetimi, agenti tha, në vitin 2000, krishterimi nuk do të ekzistoj më. Ka vetëm njerëz të moshuar në kish. Kur të vijë ajo kohë, të gjithë do të kenë vdekur dhe komunizmi do të ketë arritur një fitore të madhe mbi mitin e krishterimit. Krasnojarsk, Siberi, Korik 1992. Sonte më kujtuan fjalët e agentit sovjetik. Mira Siberian kishin mbushur stadiumin për të dëgjuar mesazhin e shpresës. Perëndia më drejtoi të predikoja për ardhjën e dytë të Krishtit. Gjatë mesazhit tim, u tregova për atë që më kishte ndodhur në Leningrad. U tregova fjalët e hetuesit. E po, është viti 1992. Bashkimi Sovjetik nuk ekzistonte më dhe krishterimi është duke përparuar. Ka me 10 mijëra rusë që po vinë në besim të Krishti. Turma shpërtheu në duartrokitje. Për ata rusë që të etur kishin kërkuar Perëndin, ishte një moment prekës. Ata ishin të mahnitur, teksa kuptonin që përpjekjet e vazhdueshme të qeverisë së tyre për të zhdukur krishterimin nga Rusia, më në fund kishin dështuar. Shumë prej tyre vajtonin ndërsa mendonin madhështinë e Perëndis dhe fitoren frymërore që të krishterët rus kishin arritur. Shumë herë kam menduar për fjalët e hetuesit dhe është me të vërtet mahnitëse, pothuajse e pabesueshme, se si Perëndia e mbrojti kishën përmes përpjekjeve sistematike të Satanit për ta shkatarruar krishterimin, jo vetëm në Bashkimin Sovjetik, por përgjatë Evropës lindore. Për shembull, në Rumani, regjimi i Çausheskut u përpoq ta mbante Biblën jashtë vendit. Në fakt, një ditë përpara se të hynim në Rumani, në një nga udhëtimet tona, rojet kufitare shkatërruan një fugon që po përpiqej të hynte në Rumani. Rojet kishin gjetur Bibla të fshehura në makinë dhe bën fugonin copa-copa në kuptimin e vërtet fjalës. Në një tjetër rast, kur zbuluan një dërgesë të madhe me Bibla, Çaushesku urdhëroi që Biblat të përdoreshin si letra tualeti. Në Rusi, të krishterve u ndaloi arsimimi. Edhe në kisha ishte ndaluar që fëmijëve të mësoi shkrimi. Në Gjermaninë lindore, të rinjtë ishin të detyruar ose të bashkoheshin me Rininë e Lirë Gjermane, organizatë komuniste për rinin, ose me kishën. Nëse ata zgjidhnin kishën, përballeshin me shumë vështirësi. Një mik i imi pastor në Rumani u shpërngul çdo natë për 6 muaj nga shtëpia në shtëpi, në mënyrë që të mos kapej nga forcat e sigurimit të shtetit. Me të gjitha përpjekjet që u bën për të shkatarruar krishterimin në Europën lindore, si mund të mbijetonte kisha dhe madje edhe të rritej në kohë të vështira? Të krishterët nuk ishin pothuajse asnjë autoritet apo pushtet tokësor. Ata trajtoheshin si fundërrina. Në disa vende në Siberi, zyrtarët i than popullsisë që baptistët dhe pentakostalët i ofronin fëmijët e tyre si sakrificë njerëzore. Në dukje, çdo gjë në kulturën e tyre ishte kundër tyre. Si mund të kenë lulëzuar në atë shtypje të tillë? Ata kuptuan që ishin ushtarë të ushtrisë së Perëndis dhe kishin një armatim frymëror, të cilin asnjë qeveri nuk mund t'i bënte ballë. Përgjatë shekujve, diktatorë të ligj dhe qeveri të korruptuara janë përpjekur t'u ambyllin gojën besimtarve të thjeshtë për të përulur në Jezus Krishtin. Por asnjë qeveri ose drejtues nuk është në gjendje që t'i bëjë ballë armaturës mbrojtëse të Perëndis
dhe armëve frymërore të popullit të tij. Nëse kisha në perëndim do të rritet, dhe jo vetëm të mbjetoj në këto ditë të errta, atëherë ajo duhet të njohë mirë armatimin frymëror për betejën e saj. Qëllimi I armatimit tonë është mbrojtës, për të siguruar mbrojtjen e kishës. Armët e betejës, do t'i diskutojmë në kapitullin tjetër, na aftësojnë të sulmojmë forcat e të ligut. Sidoqoftë, përpara se kisha të fillojë të sulmojë fortesat e Satanit, duhet ketë një pozicion mbrojtës të mirë fortifikuar. Ky vend është një vend sigurie. Pa atë pozicion të fortë mbrojtës, nuk do t'ja dalim të depërtojmë në territorin e armikut. Pozicioni mbrojtës I të krishterit qëndron në njohjen e Perëndis, njohjen e armikut dhe njohjen e vetvetes. Përmes kësaj njohje, ai do të ditë I bëj ballë furisë së Satanit. Njihe Perëndin tënd. Mbrojtja më e mirë që I krishteri ka kundër Satanit është njohja e thellë dhe intime e Perëndis. Fitoria jon nuk varet në forcën dhe aftësitë tona, por në vetë Perëndin. Ai është mburoja dhe mbrojtësi ynë. Dhe në qoftë se Perëndia është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Romakët kapitulli 8 vargu 31. Një nga deklaratat më të mrekullueshme të mbrojtjes së Perëndis për ne, shfaqet tek Psalmi 91, vargjet nga 1 deri në 4. Kush banon në strehën e shumë të lartit, pushon në hijen e të plot fuqishmit. Unë I them Zotit, ti je streha ime dhe kështjella ime, Perëndia të cilit I besoj. Me siguri, ai do të çliroj nga laku I gjuetarit të shpendëve dhe nga murtaja vdekjeprurse. Ai do të mbuloj me pendët e ti dhe do të gjesh strenën në krahët e ti. Besnikëria e ti do të shërbej si mburoj dhe parzmore. Perëndia premton që do të jetë për ne strehë, kështjell, çliruesi, mburoja dhe prita jon. Për çfarë mbrojtje tjetër kemi nevojë? Ai është çdo gjë për të cilën kemi nevojë. Shumë të krishterë që flasin për luftën frymërore, flasin gjithmonë për djallin. Është e rëndësishme të kuptojmë se kush është ai dhe mënyrat se si punon. Sidoqoftë, theksi ynë kryesor duhet të jetë njohja e Perëndis dhe jo te djalli. Në këtë njohje personale të Perëndis, do të gjejmë të gjithë mbrojtjen për të cilën kemi nevojë. Kam takuar tre burra që mbeten shembuj të shkëlqyer të besimtarve që e njohin Perëndin e tyre dhe që mund t'u bëjnë ballë shigjetave të zjarrta të Satanit. Në vitin 1987, në Bratislavë, në Çekoslovaki, ju afrova një zotërie, fytyra e të cilit shkëlqente nga gëzimi dhe paqja. Ai kishte kaluar 5 vite në burg për shkak të besimit. Edhe pse zyrtarët ja kishin ndaluar të drejtën e të ushtruarit të shërbesës publike, ai vazhdonte të shërbente Perëndis në fshehtësi. Ai më çoi tek dritarja e apartamentit të tij dhe bëri më shenjë drejt stadiumit të futbollit në anën tjetër të rrugës dhe tha: "Djalosh, çdo javë ai stadium mbushet me njerëz që bërtasin për skuadrën e tyre të parapëlqyer. Një ditë do të mbushet me njerëz që dëgjojnë ungjillin e Jezus Krishtit." Të jemi sinqert, mendova me veten. O plako, nuk mendoj kështu. Nuk ka për të ndodhur gjatë gjithë jetësime dhe sigurisht jo gjatë jetës sate. Ndërsa shihja rrethanat në të cilin ndodhej vendi, kjo gjë dukej e pamundur. Por ai nuk po e shikonte situatën. Sytë e tij ishin të fokusuar tek Perëndia. Edhe sot dëshiroj ta njoh Perëndin aq thellësisht sa që njihte ai atëherë. Në vitin 1991, në Pekin të Kinës, po prisja me ankth një takim. Nuk kishin kaluar shumë kohë që kur ishte shtypur revolta në sheshin Tiananmen. Por ai vlla I dashur kines, këmbgulte që të më takonte në hotel. Ai erdhi tek dhoma ime dhe foli hapur. "Jam një burr I moshuar tani. Çfarë mund të më bëjnë? Kam kaluar më shumë se një dekadë në burg. Perëndia më ka mbajtur atëherë dhe ai do ta bëj edhe tani. Nuk kam frikë nga çfarë mund të më bëjë njeriu. Perëndia është vendi im I sigurisë.
Drejtoj një kishë që mblidhet në një shtëpi. Është duke u rritur. Ungjilli po përhapet me shpejtësi. Lutu për ne. Ne kemi nevojë vetëm për Perëndin. Lutu që të mund ta njohim atë. Isha I mahnitur. Ai e njihte Perëndin për te asaj që njihja unë. Edhe përsëri, dëshira e tij vetme ishte që ta njihte atë akoma më mirë. Dy vite më vonë, në Kishnjev, Moldavi, sërish pash një burrë të moshuar, të cilin e kisha parë shumë herë më parë. Ai lëviste nga dalë, por ai ulej gjithmonë pranë katedrës. Duke që gjithmonë kishte një buzëqeshje në fytyrë dhe një shkëlqim në sytë e tij. Kishte një ngrohtësi në çerën e tij. Një nga zonjat në kishë, e cila fliste anglisht më pyeti: "Semi, a e nje pastorin më të moshuar të kishës son?" Pastaj, ajo më prezantoi me këtë shenjtor. Pasi u prezantuam, ai filloi të tregonte për mënyrën se si ishte burgosur në regjimin e Stalinit. Ai nuk I përmendi vitet e gjata të shërbesës së tij në mbretërinë e Krishtit, por ai foli për mirësinë dhe besnikërinë e Perëndis përgjatë viteve të shtypjes, si dhe të dashurisë së Perëndis gjatë ditëve të reja të lirisë. Ndërsa ai fliste, ndjeva një aromë në dhomë, aromë e ëmbëlsirës së njeriu që njihte Perëndin. Në të trija vendet, Çekoslovaki, Kin dhe Moldavi, këta njerëz kishin vendosur të njihnin Perëndin. Qëllimi I tyre I vetëm ishte që ata ta njihnin atë, vetëm ta njihnin atë. Portat e ferrit nuk mund të bënin ballë burrave të tillë, të cilët e njihnin atë në mënyrë kaq intime. Mbase kjo është arsyeja pse Pali shkroi: "Po, me të vërtetë I konsideroj të gjitha se janë dëm për madhështinë e njohjes së Krishtit, Zoti tim, për shkak të cilit I humba të gjitha këto dhe konsideroj se janë pleh që unë të fitoj Krishtin, që ta njoh atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij dhe bashkësinë në vuajtjet e tij, duke u barazuar me vdekjen e tij." Filipianëve kapitulli 3, vargjet 8 dhe 10. Ndërkohë që ligësia në Perëndim sa vjen edhe rritet, kemi nevojë për burra dhe gra që e njohin Perëndin me të vërtetë. Ata do të jenë në gjendje të qëndrojnë të patundur, pavarësisht se sa e ashpër është betejë. Kur Pali u shkroi të krishterëve në Efes për betejën e ashpër, ai nuk u tha atyre të vjehshin djallit nga pas. Ai tha tre herë: "Qëndroni." Efesianët kapitulli 6, vargu 11, vargu 13 dhe 14. Besimtari thjesht duhet të njohë Perëndin dhe të qëndrojë në të. Ndërsa kam studiuar atë pasazh tek letra drejtuar Efesianëve, inkurajohem gjithmonë për të kujtuar natyrën e vërtet të armatimit dhe mbrojtjes frymërore. Pali liston pjesë të armatimit të vërtetën, drejtësinë, ungjillin e paqes, besimin dhe shpëtimin. Të gjitha këto pjesë mund të përmbliden në një fjali: Jezus. Në të vërtet, Pali po I thoshte besimtarit që të veçohet çdo ditë me njohjen e Krishtit. Vishuni në njohjen e të vërtetës dhe drejtësisë së Krishtit. Shikojeni atë si autorin dhe si plotësonjësin e besimit tuaj dhe si burimin e paqes suaj. Vendosni për krenaren e shpëtimit të tij në kokën tuaj dhe armiku nuk do të jetë në gjendje të dëmtoj. Njiheni atë. Njihe armikun tënd. Disa vite më parë, dëgjova një ungjëlltar të cilin e respektoja shumë. Ai tregoi se si kishte qenë robi disa dëshirave të liga dhe të errta të zemrës së tij, edhe kur drejtonte fushata ungjillizuese. Ai foli rreth varësisë së tij ndaj lakmisë sepshore, si dhe ndaj grykësisë. Ndërsa fliste, ai qante. Pastaj a I tregoj se si u dëbuan demonët prej ti. Sa më shumë fliste, aq më shumë kisha kureshtje. Kështu, unë shfrytëzova mundësin që unë dhe gruaja ime të hanim drek me të dhe gruan e ti. Kur bëm porosi në restorant, nuk besoja dot veshve. A I porositi tre vakte, një për gruan e ti dhe dy për vete. Mendova me vete.
Vërtet mund të t'jen larguar një mori demonësh të gryksis, por nuk do t'kesh kur fitore mbi të, deri sa t'kesh mësuar të kryqëzosh mishin tënd. Kolegu im e kishte identifikuar në mënyrë të gabuar, të pa ekulibruar dhe të ngusht armikun dhe rrugët e ti. I krishteri duhet të luftoj në dy fusha sulmi, beteja jashtme me botën dhe beteja në lartësi me djallin. Një nga problemet e mëdha me kishën në perëndim, është prirja për të theksuar një aspekt të betejës më shumë se një tjetër. Si pasoj, shpesh kemi mbetur të pambrojtur për ballë armikut. Për shembull, gjatë luftës së Gjirit Persik në vitin 1991, forcat aleate dhanë informacion përmes medias për forcat irakene. Me dredhi, si padashje, ata deklaruan që Kuvajti do të çlirohej nga një sulm i forcave të flotës luftarake detare. Pushtuesit irakin u përgatitën të mbronin qytetin. Ata i vendosën forcat ushtarake toksore në plazh. Nëse aleatët do të përpiqeshin të pushtonin qytetin, ata do të përballeshin me shkatarrimin e tyre, menduan. I gjithë armatimi i tyre ishte përqendruar në një pikë. Por ata u zunë befasi kur aleatët zgjodhën të mos sulmonin përmes plazhit. Në vend të kësaj, aleatët zgjodhën një manovër tjetër. Ata zgjodhën të merrnin krahët qytetit duke dërguar forcat ushtarake rreth qytetit dhe hyn përmes shkretë të Tirës. Ata e morën qytetin e Kuvajtit pa shumë rezistencë. Shumë të krishterë nuk i kanë kuptuar mënyrat tinzare të Satanit. Ai është mjeshtri i mashtrimit dhe i keq informimit. Ne, ashtu si irakienët, mashtrojmi dhe keq informojmi dhe e gjejmë veten të pambrojtur. Ai na fut në kurth dhe na sulmon nga një pozicion krejt i paparashikuar. Duhet të përgatitemi në çdo front. Jakobi identifikon tre fushat e sulmit në kapitullin 3. Konflikti brenda antarëve tuaj, vargjet nga 1 deri në 3, konflikti me sistemin e botës, vargjet 4 dhe 5, dhe konflikti me djallin, vargjet 6 deri në 8. I krishteri fitimtar duhet kuptoj tre fushat e betejës dhe ta përgatis veten në çdo front. Arsyeja pse ungjilltari nuk kishte fituar mbi oreksin e pangopur, ishte sepse kishte vendosur të gjithë fokusin e ti te konflikti me djallin. A ishte tërësisht i papërgatitur për konfliktin brenda antarëve të ti, ajo që Biblia përgjithsisht e quan mishin. Duhet jemi në djeni që jemi duke u bombarduar në mënyrë të vazhdueshme nga armiku në të tre frontet. Kur jetoja në Gjermani, çdo ditë në rrethanat e zakonshme, përballesha me betejën në këto tri fronte. Vrapoja për ditë 4 milje në lagjen tonë. Në fund të rrugës nga shtëpia jon, ishte një kinema. Përsa i takonte shfaqjes së lakuriqësisë dhe pornografisë, gjermanët ishin më publik nga sa isha mësuar unë. Në disa raste, reklamat e filmave të kinemas paraqisnin pamje pornografike. Kur kaloja në drejtim të teatrit, shpesh përballesha me një betejë në të tre frontet. Së pari, ishte lufta frymërore. Satani tundonte dhe joshte. Ai përshpëriste në veshët e mi gënjeshtrat e tij. Pse të mos shikosh? Askush nuk do të di. Nuk do t'i bësh dëm askujt. Do t'jetë sekreti yt i vogël. Pastaj, kishte një betejë brenda vetes. Që të jemi sinqert, mishi im dëshironte që të shikoja. Sytë e mi e dëshironin epshin. Po kisha për të marrë një vendim. Ti bindesha frymës së Perëndis apo epshit të mishit tim. Dhe në fund, luftoja me sistemin rreth meje. Sistemi që ishte kundër Perëndis. Një sistem i tillë e poshtron gjithmonë jetën njerëzore. Të shikosh pornografi të tillë do thoshte të bëheshe pjesë e një sistemi që i trajton gratë si objekte për t'u përdorur për kënaqësinë e burrave. Ishte tërësisht në kundërshtim me mësimet e Biblës, që i trajton gratë me dinjitet si bashkë trashëgimtare të hirit jetës. Prandaj kisha nevojë të mësoja si të luftoja armikun në tre fronte. Më duhej së pari të përulesha në dorën e fuqishme të Perëndis dhe t'i rezistoja djallit. Më duhej të pranoja që çdo ditë kisha nevojë për Perëndin. Pa atë, nuk mund të bëj asgjë.
Ndërsa I nështrohesha aty, kisha fuqin që të rezistoja të undimeve të satanit. Pastaj, më duhet të merrja vendime konkrete që t'i bëja të vdisnin dëshirat e mia të mishit. Ndërsa vrapoja prangin e mas, e mbaja shikimin tim poshtë dhe lutesha. Unë zgjedh të veproj kundër dëshirave të mishit, zgjedh Jezusin. Lutesha në atë mënyrë, derisa lija pas teatrin. Në fund, falenderoja Perëndin për të gjitha gratë që ishin bashkë trashëgimtare të hirit të jetës. E lejoja mendjen time të përtërihej, duke menduar për ato gjëra që I jepnin kënaqësi Perëndis. Përjetova fitora ndaj mënyrave tinzare të Satanit, sepse mësova të luftoj në të trija frontet. Shumë besimtar, mposhten sepse nuk kanë mësuar të luftojnë në të gjitha këto fronte. Njihe veten. Jo vetëm duhet të njohim Perëndin në mënyrën time dhe të njohim skemat e të ligut, por duhet të njohim mirë edhe veten. Secili nga ne ka dobësitë dhe pikat e tij të forta. Zakonisht, Satani I sulmon dobësitë tona. Shumë besimtar përballen me luftë të vazhdueshme në disa fusha të jetëve të tyre dhe duket që nuk arrin asnjëherë fitore. Duket sikur Satani na sulmon në mënyrë të vazhdueshme në atë fushë të veçantë të jetës sonë. Sa po mendojmë që kemi fituar, na priten forcat dhe përballemi me mposhtjen. Mua më ka dhënë shumë zemër dhe ndihmë ky varg. Prandaj, ai që mendon se qëndron, le të shohë që të mos bjerë. Por Perëndia është besnik dhe nuk do të lejoj që të tundohemi për te fuqive tona. 1 Korintasive, kapitulli 10, vargjet 12 dhe 13. Kemi nevoj të kemi kujdes, ose të jemi të vetëdijshëm dhe t'i pranojmë pikat e dobta të jetëve tona. Ndërsa I pranojmë dhe I adorzojmë ato Perëndis, bëhemi të rësisht të varur tek ai. Do të zbulojmë që Perëndia do të triumfoj dhe do të jetë besnik për të na dhënë fitore në çdo tundim. Sidoqoftë, kur fillojmë t'i shpërfillim ato pika të dobta të jetës sonë, me pretekstin se mund t'ja dalim vetë, mund të fitojmë me aftësinë, atëherë përballemi me dështimin. Mund të ketë shumë raste që është e nevojshme të mos japim llogari vetëm Perëndis për dobësitë tona, por edhe të krishterëve të tjerë. Kur pranojmë dobësitë tona, ne I afrohemi më shumë fuqisë së Perëndis dhe pikave të forta të tjerëve. Por ne duhet të bëhemi të ndërgjeshëm edhe për pikat tona të forta. Natyrisht që Satani na sulmon në pikat të dobta, por ai është shumë më tepër tinzar në sulmin e tij në pikat e forta. Ai thjesht na I fërkon supet dhe na vë në dukje sa mirë po ja dalim. Ai na lartëson pikat tona të forta në atë mënyrë që të na kthejë në pikat të dobta. Ai e realizon këtë në dy mënyra të ndryshme. Së pari, ndërton krenarinë në zemrën tonë. Ne rreshtim së qëni të varur tek Perëndia dhe fillojmë të varemi tek aftësitë tona. E krahasojmë veten me të tjerët, të cilët nuk janë aq të fortë në atë fushë në jetën e tyre, dhe krenaria ngrihet në zemrat tona. Kjo mund të jetë fatale. Për ulësia është via e parë e mbrojtjes në zemrën e të krishterit. William Gurnall ofron disa këshilla mjaft të vlefshme. Pikat e tua të forta vijnë nga Perëndia. Ji I përulur dhe kur Perëndia është duke të bekuar dhe duke të përdorur sikur më parë. Kur të kesh veshur kostumin më të mirë, vetëm kujto se kush e bëri dhe kush pagoi për të. Jam I bindur që në çdo shembull që është përmendur më parë në lidhje me ushtarët e rënë, së pari, Satani është futur vjedhurazi në zemrat e tyre përmes krenarisë. Pasi zemrat e tyre u mbushën me krenari, ata u bën prej e sulmit të furishëm të Satanit. Jakobi thot, Perëndia u kundërvijet mendje mëdhenjve dhe u jep hir të përulurve. Ai e bën deklaratën më një herë përpara se t'u thoshte besimtarve që të kundërshtonin djallin. Nëse Satani mund t'na bëj krenar për pikat tona të forta, atëherë na ka bërë të paaftë për t'i rezistuar atij. Mënyra e dytë se si Satani I përdor pikat tona të forta është t'i lartësoj ato aq shumë sa ato të shpërndajnë në aspekte të tjera të jetës sonë
ku kthehen në pika të dobta. Pikat e forta të çdo njeriu mund të bëhen njëkohësisht pikat e dobta të tij apo të saj. Për shembull, Perëndia duhet të punonte thellësisht në jetën time për të më thyer në pikën time të fortë. Ai më ka pajisur me aftësi oratorike dhe debatuese. Ai përdor këtë aftësi në shërbesën ndërkombëtare në të cilën më ka thirrur. Si rezultat, shumë kanë ardhur te Krishti. Sidoqoftë, ato pika të forta janë bërë shumë shpesh pikat e mia të dobta në marrëdhënien time personale me të tjerët. Kam pasur një prirje për t'i përdorur ato dhunti të dhëna nga Perëndia që të vërtetoja pikpamjen time dhe që të dilte e imja në ato marrëdhënie. Më duhet të mësoja që të njihja ato pika të forta si dobësi dhe t'i besoja Perëndisë për fitoren e ti. Sa më shumë që e njohim dhe e kuptojmë veten, aq më të Zot bëhemi që të përjetojmë fitoren e Krishtit në ato fusha të jetëve tona. Le të jemi vigjilent. Le ta rrethojmë jetën dhe zemrën tonë me mbrojtje frymërore. Janë 6 fusha të jetës sonë, në të cilat çdo i krishter duhet të tregoj kujdes të veçantë. Jeni të kujdesshëm në ato 6 fusha, sepse ato janë vendet ku Satani zakonisht sulmon më shpesh. Të njohësh veten do të thotë të njohësh dhe të kontrollosh mendimet, ndjenjat, bisedat, marrëdhëniet, kohën dhe energjinë tuaj. Le t'u hedhim një vështrim këtyre 6 fushave. Kini kujdes për mendimet tuaja. Zakonisht, betejë më e madhe në jetën e të krishterit ndodh në mendje. Jap se Pali tha, dhe të bëjmë rob çdo mendim që t'i bindet Krishtit. 2 Korintasve kapitulli 10, vargu 5. Satani sulmon vazhdimisht me mendime që janë negative, të kota, të pavërteta dhe jo të shenjta. Duhet të mësojmë t'i bëjmë ato mendime rob të bindjes së Krishtit dhe fjalës së tij. Por si mund ta bëjë një njeri këtë në mënyrë më praktike? Së pari, njihe fjalën e Perëndisë. Kundërshto çdo mendim që nuk përputhet me fjalën e tij. Së dyti, refuzoi spekulimet e kota. Mos e lejo fantazinë të kontrollojë mendimin tënd. Së treti, merr vendimin të mendosh për të gjitha gjërat që janë të vërteta. Të gjitha gjërat që janë të ndershme, të gjitha gjërat që janë të drejta, të gjitha gjërat që janë të pastra dhe të gjitha gjërat që janë të dashura, të gjitha gjërat që janë me famë të mirë. Filipianëve kapitulli 4 vargu 8. Çfarëdo që lejoni në jetën tuaj të brendshme përmes leximit, dëgjimit, shikimit ose ndjenjes, sigurohuni që më parë jep kënaqësi Perëndisë. Kjo është prova që duhet të kalojmë. Kini kujdes për ndjenjat dhe emocionet tuaja. Perëndia na krijoi me emocione. Ne duhet kemi frikë prej tyre. Ato mund të jenë burimi i eksperiencave pozitive dhe të mrekullueshme në jetën tona. Sidoqoftë, emocionet mund të bëhen gjithashtu shumë shkatarruese. Satani e njeh fuqinë e emocioneve njerëzore. Prandaj, ai do të bëjë çdo përpjekje për të na sulmuar përmes tyre. Dy mënyra kryesore se si mund t'i mbroni emocionet tuaja janë të falni të tjerët dhe të lejoni frymën e shenjtë t'ju kontrolloj. Së pari, praktikoni faljen. Kur mëkatoni, mos u vononi të pendoheni e të rrëfeni mëkatin tuaj. Sa më shumë që e shtyni, aq më shumë të ngatërruara do t'jenë ndjenja tuaja me faj, frikë dhe pasiguri. Ato ndjenja negative japin Satanit një vend për të shkaktuar sfilitje në jetën tuaj, por gjithashtu, fal të tjerët. Të refuzosh t'i falësh të tjerët do të dëmtoj emocionet tuaja. Hidhësia e ruajtur në zemrën njerëzore mund të shkaktoj vetëm vuajtje dhe lëndim. Merrni vazhdimisht nga thellësia e burimit të hirit të Perëndisë dhe falini ata që kam gabuar ndaj jush. Mënyra e dytë, me anë të së cilës mund të ruajmë emocionet tona, është duke qenë të mbushur me frymën e shenjtë. Bërshkrimi që jepet për frytin e frymës te Galatasit kapitulli 5, vargjet 22 dhe 23, përfshin kryesisht ndjenjat njerëzore. Dashuria, gëzimi, paqja, zemërgjërësia, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia, vetëpërmbajtja. Ndërsa i dorëzohemi kontrollit të frymës së shenjtë,
ai na mbush me Krishtin. Atëherë i përjetojmë ato ndjenja që janë pozitive dhe të fuqishme. Fryma e shenjtë, jo vetëm që i ruan ndjenja tona, por edhe i transformon ato. Gjithse cili prej nesh, është lënduar në një moment të caktuar të jetës sonë. Disa prej nesh, janë lënduar më thellë se të tjerët. Por fryma e shenjtë, ka fuqin për të shëruar dhe rimëkëmbur ndjenja tuaja, ashtu si qishin në fillim, si që krijoi Perëndia. Kini kujdes për të folurën tuaj. Ndryshe nga çdo pjesë tjetër e trupit ton, ajo që ka më shumë fuqi për të shkaktuar dëm në jetën tona, është gjua. Jakobi thot, edhe gjua është një zjarr, një botë pa udhësie. Ajo është vendosur midis gjymtyrve tona. Gjuha e fëlliq gjithë trupin, ndez ecjen e natyrës dhe ndizet nga Gehena. Jakobi kapitulli 3 vargu 6. Fjalë shumë të forta. Duhet të njohim fuqinë e fjalëve që flasim. Gjua jon ka fuqinë të bekoj ose të shkatarroj jetën e të tjerëve. Ka raste kur disa të krishterë mendojnë se armiku i tyre janë të krishterët e tjerë. Shpesh kalojnë më shumë kohë duke luftuar njëri tjetrin me gjuhët tona, sesa duke shpallur mbretërinë e Perëndisë. Gjuha ka shumë fuqi, ose për të shpallur mesazhin e mrekullueshëm të shpëtimit të gjithë njerëzve kudo, ose të lërë kishën në hutim dhe përshtjellim të plot. Ushtari serioz i Jezus Krishtit duhet vendos një roj për para gojës së tij. Po jap 5 sugjerime. 1. Jini të ngadalshëm në të folur dhe të shpejt në të dëgjuar. 2. Mos përsërit thashe themet. Jam i bindur që më shumë dëm i është bërë komunitetit të krishter nga thashe themet e përhapura prej besimtarve, sesa nga përndjekja e diktatorve të ligj. 3. Jini të ndershëm në fjalët tuaja. 4. Jini pozitiv në të folur. Dhe 5. Pyeteni veten. A do të kënaqë Jezusi me atë që po them? Kini kujdes për marrëdhëniet tuaja. Kam parë të rinjtë të zjarrt për Perëndin me një përkushtim të thellë për të jetuar si ushtar të kryqit. Më pas, ata kanë filluar një marrëdhënie me dikë që nuk ka pasur të njëjtin përkushtim ndaj Krishtit dhe si pasoj, e kanë humbur zjarrin e tyre për të fituar botën për Krishtin. Pastori, përmes shërbesës të cilin njoha Krishtin dhe i dorëzova jetën time për të predikuar Ungjillin, ishte Garland McKee. Ishte ky pastor që na lidhi mua dhe Texën në martesë. Kishte shumë vite që se kisha parë, derisa u ritakuam kohët e fundit në një konferencë ku unë isha folës. Pastaj, pim një kafe dhe po rikujtonim shumë gjëra që Perëndia kishte bërë në jetën time gjatë 25 viteve të fundit. Më dërhoqi vëmendjen një koment i sinqertë. A e kupton që nuk do të kishe mundur të arrije asnjë nga ato gjëra nëse nuk do të kishte qenë Teksa? Tha McKee. Pa mbështetjen e saj, me gjithë zemër do të kishte qenë e pamundur. Ai kishte absolutisht të drejtë. Gruaja ime ishte një mbështetje e fortë e marrëdhënies ime me Perëndin. Marrëdhënia e gabuar mund të sjellë katastrofë në jetën e ushtarit të Krishtit, por marrëdhëniet e miratuara nga Perëndia dhe të përqendruara tek ai mund të përdorin fuqimisht prej tij. Kjo nuk është e vërtet vetëm për marrëdhëniet martesore, por edhe për marrëdhëniet e shërbesës, punës, për përhapjen e mbretërisë së Perëndisë. Një arsye pse Perëndia e ka përdorur ungjilltarin Billy Graham në mënyrë kaq të efektshme, është për shkak të skuadrës që u formua që në hapat e parë të shërbesës. Ata ishin burra dhe gra që kishin një vizion, bardh dhe pasion të përbashkët. Për shkak se ata ishin të lidhur së bashku në marrëdhënien e përqendruar tek Perëndia, ata e ndikuan botën për Krishtin. Kini kujdes për kohën tuaj. Me anë të dredhisë të ti, Satani e ka çarmatosur kishën e Krishtit, duke e përkundur atë në djepin e kohës së çuar dëm. Koha është gjëja më e çmuar e njerëzve. Teknologjia mund të riprodhohet, ndërtesat të rindërtohen, dhe organizatat të ristrukturohen. Por pasi koha na ka rëshqitur nga duart, ajo nuk na kthehet më kurrë. Shumë të krishterë në Perëndim janë bërë krejt të plogët në vend që të jenë ushtar të shumë të lartit Perëndi. Kam frikë
se po të bëjë një sondazh të krishterëve amerikan, për të krahasuar kohën e kaluar duke parë televizor me kohën që kalohet duke studiuar fjalën e Zotit, do të rezultonte shumë I turpshëm. Pali tha, duke shfrytëzuar kohën, sepse ditët janë të liga. Efesianët kapitulli 5, vargu 16. Në këto ditë në të cilat po jetojmë, janë ditë historike. Pasi ato do të kenë kaluar, nuk do të kemi më kurrë të njëjtën mundësi për të çuar më përpara mbretërinë e Perëndis, siç mund ta bëjmë sot. Duhet jemi shumë të kujdesshëm që të vendosim një roj për kohën tonë. Armiku nuk do dëshiron të asgjë më shumë se sa ta vjedha të prej nesh. Kini kujdes për energjin tuaj. Kam zbuluar që kur jam një raskapitur, I kam të gjitha gjasat për të mundur në jetën time të krishter. Kur jam I lodhur, kam një prirje të bëhem person I rritues. E kam të lehtë I përgjigjem mishit dhe t'i jap vend armikut. Nuk ka asgjë të gabuar kur punon shumë dhe lodhesh nga një orar të jetë I ngjeshur. Megjithatë, kur oraret tona janë të tejmbushura me aktivitet, sa që vazhdimisht nuk kemi kohë të mendojmë, të lutemi dhe të pushojmë, atëherë bëjmë I prehë sulmeve të armikut. Forcat ushtarake kanë mësuar të I raskapitin të burgosurit kur dëshirojnë të bëjnë shplarje truri. Shpesh, kultet me anë të metodave të tyre, kur duan të bindin njerëzit në lidhje me mësimin e tyre të rrem, I lenë ata pa gjumë. Duhet kuptojmë që, kur jemi të raskapitur, jemi më të cënueshëm ndaj mashtrimeve të demonëve. Kurdo herë që kthehem në shtëpi, pas një udhëtimi raskapites, më është dashur të mësoj të planifikoj kohë për të pushuar. Nëse nuk caktoj kohë për të ripërtërir fizikisht dhe frymërisht, e gjej veten mes problemeve në marrëdhënie me të tjerët dhe në miqësin time me Perëndin. Perëndia na krijoi me një nevojë për ripërtëritje. Nëse nuk jetojmë në përputhje me planet e tij, do të gjendemi në telashe të mëdha. Së fundmi, nëse mbrojemi nga sulmet frymërore, mbani parasysh që Satani sulmon më shpesh në detajet e vogla të jetës, planeve dhe shërbesave tona. Shumë herë kam parë të shkatërrohen plane të mrekullueshme për t'i fituar ata që janë në errësirë, vetëm për shkak të mungesës së vëmendjes ndaj hollësive. Satani do t'jejë një dobësi dhe do t'i shfrytëzoj deri në maksimum. Fusha më e vogël e pakujdesisë, shpesh, bëhet sulmi më I madh I armikut. Mbase, kjo është arsyeja pse Jezusi I mësoi dishepujt e tij të mësonin të ishin besnik në gjërat më të vogla në jetën e tyre. I krishteri që njeh Perëndinë e tij, që njeh armikun si dhe vetveten, ka gjetur stre, kështjell dhe mburoi. Ai do të zbuloj që vetë Perëndia do të jetë mbrojtësi I tij. Vendi më I sigurt në botë është në qendrën e vullnetit të Perëndis. Ngrihu ushtar dhe vish gjithë armatimin e Perëndis. Nuk duhet kesh frikë nga ajo që mund të bëjë armiku. Zoti yt do të të drejtojë. Në mes të furisë së betejës, ai do të jetë kështjella jote.